Ion. Merita mi derizim alioku, me piktur mirem, intenzivisht mirem që 25 vite, por un kam diplomu në Akademina Arteve në Prishtinë, në klasën e Muslim Uliqit, në vitin 1984. Kam punu gjithmonë, kam punu në profesionin tim, kam qenë profesoreshe artit figurativ, më ndej kom punu në korporatën energetike të Kosovës si dizajnere, në redaktore teknike e atëherë ka qenë gazeta e Kekut, Kosova, e që një kohë jam vetëm artiste e lirë. Unë para meje e kam motrën, është 14 vjetë para meje, do me thonë ajo ka qenë në nxanse e shkollës së artit në Pej, ka qenë gjenerata e parë tekstilit, dhe gjithmonë si fëmi, unë ende pa shku në shkollë, kom qenë ndoshta 4-5 vjeqë, 6 vjeqare, kur më kanë marë në shkollë të artit. Gjithmonë kam qenë në rjedha, po mendoj si fëmi, ata e ka zbulu edhe talentin tim në shkollë fillore. Unë, do me thonë, ja kom njësë herët. Kom fillu me vizatu, me improvizu gjanat ndryshme. Por nuk kam shku në shkollë të artit, kam shku në gjimnaz. Pas gjimnazit, kam shku në Akademi të Arteve. Nëse bashkë kisha pas dëshirë, nëse nuk kisha shku piktur, nuk kisha qenë piktore, unë kisha pas qef akademi, prapë në akademi, por Akademinë e Muzikës, solo këndimin. Atë kam kështu për zemër, për qejf. Koha kër unë kam qenë studente, ka qenë ndoshta dalon shumë prej kohës. Nuk e di tash se si është situata në akademi, se nuk jam aty, por ne aqë mirë kem kalu ato vite sa ishim studenta. Gjithë generata, mendoj se dhe profesor ti kem pas të mirë. Na kem pas Muslim Uliqin, Nebi Muriqin, Akt, kem pas Ibrahim Ponoshecin, Esad Valen, ka qenë Rajib Feri, Gjev dhe Gjafen, do me thonë emnat për Kosovë dhe për ish Jugoslavia atëherë. Kështu që unë tash në këtë perspektiv, tash me më pyt, unë prap kisha fillu, prej vitit parë. Unë kom kalu disa faza. E tash këto ekspozitat e fundit, po mendoj, unë e kom trajtu ma shumë pejsazhin, po në mënyrë shumë moderne, mënyrë më bashkohore. E teknikën e kam vaj, ma tepër, po edhe teknikë kombinume. Akryl, vaj, edhe materiale tjera. Kanë kalu disa vite, derisa kam arrit me vë atelen time, por që sa vite, më me thonë, ka... Si me thonë, ashtu, kom pas të atele, më ndi me ndërpremje, kam shu, prap kom vazhdu një atele tjetër, ama këtu jam që 7 vite. Këtu në kvarti artistëve ne e quajmë në Ulpian, se jemi rrëth 15 artistë, e këtu atelen ti me ndaj me kolegen ti, me shoqen ti, me Vjosa Bujarin,
ajo që një vit ka ardhe dhe jemi bashka. Unë këtu gjendëm që 7 vite jam këtu në këtë kvart. Kam një piktur që kur ishte mbesa ime, një vjet e gjysë i kishte, endës nuk fliste mirë, e unë atë pikturë është format i madhë. 1,80 m me 1,20 m më duket, kam vu në koridor, edhe mbesa ime shkond e prekë dhe thotë, piktura jeme, edhe atë e kom lanë, kom thonë këte kur nuk e shesë, ajo tash i ka bosh 7 vjet, Liza, edhe kjo ajo pikturë është e Lizës. Unë kur punoj, kur e bëj një pikturë, unë kur nuk mendoj a ka më shita ajo pikturë. Unë punoj pse atë që ka e ndjej, punoj thjesht emocionet e mija i qes në pikturë. Edhe kur nuk e mendoj atë, a ka më fshit, a s'ka më fshit. Jo, pse unë kam asi luksi që nuk kam nevoj me fshit piktura, për kundreze, por thjesht e bëj dishka që mu unë e përmbushi vetën me te. Se e du profesionin tim, edhe gjithmonë kur dishka e bën me pasion, me dashuri, atëherë, se di, edhe pse jemi në Kosovë, unë për veten time, kom pas, që bashkë të Kosovës, mu më kanë blej piktura. Nuk është të thonë se mendojnë blejnë këta të jashtit, jo. Unë kam pas fatin, të kem bashkë shortin, cili me të vërtit më kuptonë, më përkrahë, edhe gjithmonë e kam pas për krahjen, mbështetjen e ti edhe të fëmijëve, të mi, se pa për krahjen,